Policia kufitare e Morinës ka parandaluar një rast të tentativës për trafikun e një të miture dhe ka vënë në pranga dy shtetas. Gjatë kontrolleve të imtësishme në dalje të territorit shqiptar, uniformat blu ndaluan një automjet që drejtohej nga Eldi Guri, 22 vjeç, banues në Berat. Në makinë ndodhesh edhe një shok i tij, si dhe një vajzë 14 vjeçare. Dyshimet e menjëhershme të policisë çuan në verifikime të shpejta ku u konstatua se Guri po përpiqej të trafikonte vajzën drejt Kosovës. Së bashku me të në pranga ra dhe bashkëpunëtori i tij Aleksandro Keli, po 22 vjeç, i cili akuzohet për moskallëzim të krimit dhe ndihmë në këtë tentativë. Hetimet zbuluan se ngjarja lidhej drejtpërdrejt me një denoncim të bërë nga familjarët e vajzës dy ditë më parë në 28 shtator pranë policisë së Durrësit ku ishte raportuar largimi i saj nga banesa. Falë ndërhyrjes së policisë, tentativa u neutralizua dhe e mitura iu dorëzua familjes së saj në gjendje të mirë shëndetësore. Ndërkohë, materialet hetimore janë referuar prokurorisë së Kukësit, e cila ka nisur procedimin për dokumentimin e plotë të rastit dhe vënien para përgjegjësisë së autorëve.